أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Fillim ishtë të falendrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për begatin e fejës islamë. Po ashtu e falendrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për shëndetin që na ka dhenë, për sigurin dhe qëtsin në vetën tonë dhe në familje tonë, dhe për shdo begati tjetër, që pa dyshim se begatit e Allahun subhanahu wa ta'ala ndaj nesh janë ashtë shumëta, ashtu si thotaj, wa in ta'uddu ni'met Allahi la tuhsuha, edhe nëse përpiqeni të numroni begatit e Allahun da jush, ju nuk do të mund të numroni ato dot. Dhe thotë Allahu, wa asbagha alejkum ni'amahu zahiraten wa batina, Allah është ai i cili ju ka mbulu juve me mirësi e begati të dukshme dhe të padukshme. Pasaj kalojmë tek tema e kësaj ligjërate të sotshme, vëllezër. Pra ka të bëjmë me dobit të cilat i marim nga historia, nga tregimi i Jusufit a.s. Tregimi i Jusufit a.s. është prej tregimeve më të bukura. Ashtu si thot Allahu Ta'ala në fillim të surës Jusuf, ku thot ai subhanahu wa ta'ala, nahnu naqussu alejka ahsan al-qasasi bima awhajna ilejka hadha al-Qur'ana, wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. Ne të tregojmë ty o Muhammed tregimin më të bukur në përmes shpallës së këtij Kurani, edhe pse ti para kësaj nuk ishe fare në dijeni për të. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala tregimin e Jusufit alayhis salam na ka treguar në Kur'an në mënyrë të detajuar. Ndërsa në fund të këtij tregimi thot laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Në tregimet e tyre, tregimet e kujt është fjala? Tregimet e profetëve, të pejgamberëve. Thot kishte ibra, kishte këshill, marrje të mësimit. Mirë po, kush është ai i cili merr mësim, ai i cili këshillohet? Thot li ulil albab. Për ata të cilët kanë mendje për të Zotët e mendjes. Pra kështu janë gjithë të tregimet e pejgamberve, vëllezër, cilat Allahu subhanahu wa ta'ala na i ka treguar në Kur'an. Pra gjithë të tregimet e pejgamberve ne marim mësime, marim këshilla të shumta, urtësi madhështore. Dhe pa dyshim që Allahu këto tregime nuk na i ka treguar që ne vetëm t'i lezojmë ashtu, dhe të kalojmë pranë tyre pa marrë mësime, mirë po ne i ka treguar që ne t'i mësojmë, t'i lezojmë, t'i mësojmë mirë, dhe pastaj t'i zbatojmë në jetët tonë. Thotë Allahu për pejgamberët, ula i ke ledhina hedahumullah, fe bi hudahum uqtedi. Këta e në atë të cilët i ka uzuar Allahu, andaj edhe ti ndiqe shambullin e tyre, ndiqe uzimin e tyre. Pra në tregimin e Jusufit a.s. ka marrje të mësimit, marrje të këshillave, pra ka dobi të shumëta të dobishme, ka këshillat dobishme, ka orientime drejt mirësive, ka paralajmërime dhe kërcënime nga gjëra që na shkatrojnë, ka mrekulli, pra dobi të lloj-llojshme të cilat ne i marrim prej kësaj historie apo tregimi madhështor që Allahu na ka treguar në Kur'an. Tregimi i Jusufit a.s. pra është prej tregimeve më të mrekullueshme dhe më të qarta. Dhe nëse e shikojmë këtë tregim, vëllezër, vrejmë se si njeriu Allahu e sprovon në jetën e kësaj bote. Se si njeriu kalon prej një gjendje në gjendje tjetër. Kalon prej një sprove në sprovë tjetër, ndoshta hala më të madhe. Kalon pastaj prej sprove në dobi dhe begati prej Allahut, në nimet. Kalon prej në çmimit në krenari e fuqi. Kalon prej frikës në siguri e qetësi.
kalon prej të qenurit sklav dhe shërptor në të qenurit pushtetar dhe mbret i ati vendit. Po ashtu në këtë tregim vrejmë se si njeriu në disa raste mund të ndahet nga antarët e familjes e tij, mirë po pas një kohë kthehet dhe bashkohet me ta. Dhe kështu piklimi brenga ti shëndrohet në gëzim dhe lumturi. Pra gjitha këto mësime madhështore i marim nga këtë tregim i mrekullueshëm i Jusufit a.s. Në këtë ligjërat do të mundohemi të marim disa prej këtyre dobive dhe këshillave, duke u kthyer në librat e tefsirit, shpjegimit Kur'anit, librat e hadithit, duke u kthyer tek fjalët e dietarëve, e veçanërisht tek ata dietarë të cilët kanë shkruar enkas për këtë tregim. Mirë, fillojmë me dobinë e parë. Dobia e parë është se ne e kemi obligim të jemi të barabartë ndaj fëmijëve tonë. Çfarë do thotë kjo? Do thotë se ne, si prind, do të jemi të barabartë në trajtimin që u bëjmë fëmijëve. Pra do të gjithë ti trajtojmë njësoj dhe mënyrë të barabartë. Dhe kjo është një prej dobive që e përfitojmë nga ky tregim. Do thotë nëse prindi e don një fëmijë më shumë se tjetrin, atë nuk do t'ia shfaqë këtë para fëmijëve të tjerë, dhe do ta fshehë atë aq sa mundet. Dhe po ashtu, nuk duhet ta dalloj atë dhe ta veçoj me gjëra me të cilat nuk i dallon dhe nuk i veçon të tjerët. Pse? Sepse kjo është më parsorës që pasaj fëmijët të kenë raportet e mira me zvete, po ashtu kjo bënd që fëmijët të gjitha ata të silen mirë me prindrit e tyre, si dhe dobi tjera të ndryshme që rrëdhin për kësa. Dhe pikrisht, kur të vëllezërve të Jusufit a.s. ju shfaq se baba i tyre Jakubi a.s. po e do më shumë Jusufin se sa ata, dhe se nuk po mundet të afsheh dashurin e ti, dhe pashtu po angazhohet se tepër me të, kjo bëri që ata të gjelozojnë madje shumë. Dhe kjo është një prej gjërave prej cilave na tërheq vërejtjen dhe na paralajmëron këtë tregim, pra të ruhemi nga gjelozia e tepër. Dhe çfarë bën këta pastaj? E ndërmorën atë vepër të shëmtuar dhe bën plane se si ta ndanin Jusufin a.s. nga baba i tij dhe nga nëna e tij. Tregon Allahu në Kur'an për këtë dhe thot: "Qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun in abana la fi dhalalin mubin." Ata than, vërtet Jusufi dhe vllai i tij Benjamini janë më të dashur tek babai ynë se sa ne. Wa nahnu usba, ndërkohë që ne jemi grup i bashkuar, i fuqishëm. Pastaj than inna abana la fi dhalalin mubin, vërtet babai ynë është në humbje të qartë. Çfarë bën pastaj? Than uqtulu Yusuf. Shikone se çfarë i ka shtyr, do thot xhelozia, çfarë veprimi më marr dhe po ashtu edhe shejtani. Uqtulu Yusuf, vritani Yusufin than. Aw itrahuhu ardhan. Apo dëbojeni në një vend të largët. Do thot ndajeni nga familja. Yakhlu lakum wajhu abikum, pastaj baba juaj do të kthehet drejt jush dhe do t'ju dojë juve. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, dhe pastaj pendohuni dhe bëhuni njerëz të mirë te Allah. Do thot ajo çfarë i ka nxit vëllezërit e Jusufit alayhis salam për të ndërmarrë këtë veprim është dallimi që Jakubi alayhis salam i bën te Jusufit alayhis salam. Megjithatë, kjo nuk do thotë që asësi nuk do thotë që vepra atyre arsyetohet. Dhe ata e kanë ditur mirë se nuk e kanë të lejuar të bëjnë një gjë të tillë. Mirë, po çfarë thanë? Fillimisht thanë kryeni këtë krim të rrezikshëm, këtë krim të shëmtuar, pastaj pendohuni tek Allahu subhanahu wa taala. Pra siç thanë wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Pastaj bëhuni njerëz të mirë. Dhe për kësaj fjalë e ty në vëllezër e marim një mësim tjetër. Cili është ai? E marim se sa do që njeriu
do thot në zemër e ka që do të pendohet te Allahu, prapse prap nuk e ka të lejuar ta kryej gjunah. Pse? Sepse ne si musliman, si besimtarë në Allahun e kemi obligim të largohemi nga të gjitha gjunah. E nëse ndodh që njeri u bjen në gjunah, atër menjëherë do të pendohet prej tij. Pra sot dhe që ti mendon se je në zemër e ke që do të pendosh prej ati gjunahu, prap se prap kjo nuk ta arsyeton rënje në gjunah. Pra do të kemi kujdes nga kjo. Ndoshta prej urësisë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe mëshirës e tij ndaj Jakubit a.s. është se ja bëri kader këtë ndarje mes tij dhe djalit e tij të dashur Jusufit a.s. dhe kjo pasaj bëri që ai të piklohet dhe të goditet nga kjo fatkesi e rënd, në mënyrë që Allahu subhanahu wa ta'ala t'ja ngrit gradat në dunja dhe në ahiret. Dhe po ashtu që begatia pasaj kur bashkohet ky me Jusufin a.s. dhe të bashkohen antarët e familjes të gjithë në fund, kjo të ketë ndikim shumë të madhë në të këta dhe pastaj të falendrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala më shumë. Si shtot Allahu asa en të krahu shejën, wa hua khairun lëku. Ndodhë që ju urejnë diçka mirë, po ajo është më mirë për juve. Wa asa en të hibbu shejën, wa hua sharrun lëku. Dhe po ashtu ndodhë që ju doni diçka mirë, po ajo është e keqe për juve. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allahu e di dhe ju nuk dini. Pra, kjo është dobia e parë, vëllezër, patjetër duhet të tregohemi të drejtë dhe të barabartë ndaj gjithë fëmijëve. Dhe kështu ishte edhe suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dëgjoni këtë tregim të ngjarit që ka ndodhur në kohën e pejgamberit alaihi salam, që na transmeton An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, se babai i këtij Nu'manit, do thot Bashiri, ja kështë dhe një dhurat shumë të shmushme Nu'manit. Dhe nëna ati, i kështë thënë pra burit e saj Beshirit, pasi që ja këdhen këtë dhurat Nu'manit, shko dhe bëhe dëshmitar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për këtë vepër të kaq të madhe. Atëherë Beshiri shkoi tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ja tregoi ngjarin. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, o Beshir, a laka waladun siwa hadha? A ki fëmijë të tjerë përveç këtij? Ai tha po. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Afa kulluhum wahabta lahum mithla alladhi wahabta li ibnika hadha?" Ai u ka dhënë të gjithë dhurata ashtu siç e ke dhënë këtij fëmijës tën këtu? Ai tha jo. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Fala tushhidni idhan." Atëherë pra mos më bëj dëshmitar mua në këtë gjë. "Fa inni la ashhadu ala jawhi." Sepse unë nuk dëshmoj në padrejtësi. Sepse unë nuk jam dëshmitar, nuk i dëshmoj padrejtësi që ju i bënë mës vetë. Pastaj i tha, fettequllaha wa'dilu bejna euladikum. Kene frikë Allahum dhe trajtojni fëmijët të barabartë. Po ashtu, në një transmitim tjetër të këti hadith i thuat se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë, a ke dëshirë që të gjithë fëmijët të sillen mirë me ty? A i tha po, atër tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atër është dashpra që të gjithve tu a japësh atë dhurat që a ke hepë këti fëmijës të në këtu. Pra nëse dëshiron që të gjithë të jenë të mirë dhe të sjellshëm me ty, atër do të edhe ti të jesh i barabart dhe të gjithë i trajtosh si të barabart. Pra kështu vjen argumentet e fesë sonë, vëllazër, argumentet e Kur'anit, Sunetit, na tregojnë se duhet që të gjithë fëmijët i trajtojmë në mënyrë të drejtë dhe të barabart. Çështja tjetër, vëllezër, që e përfitojmë nga ky tregim madhështor është se njeriu e ka obligim të ruhet nga gjërat që frikohet se do ta dëmtojnë. Pra kur Jusufi alayhis salam e pa atë andrën ku i tha babait të tij, ja abati inni raaitu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin. O babai, thotë un kam pa në andër se dielli, hëna dhe njëmbët yje thët më bënin sejsh dhe mua. Atër, baba i ti, Jakubi a.s. kur e dëgjoj këtë ëndër, këtë për djalit e ti, pra këtë ëndër të çuditshme që kështë pa, e diti se djali i ti në të ardhmet do të bëhet njeri me pozitë të lartë në këtë botë. Dhe më njerë i tha, kale la, ja buneja la ta kësus ru'ja ka ala ikhwati ke fejekidu le ke kejda. O djali im,
mos ua trego ëndrën vëllezërve të tu, sepse ata pastaj do të mundohen të ta bëjnë ndonjë dredhin, ndonjë të keqen. Inna shejtana lil insani aduhu mubin, sepse në vend vërtet shejtani është armik i përbetuar dhe i hapur ndaj njerit. Pra nga kjo fjale Jakubit a.s. drejtuar Jusufit a.s. djalit të ti, e vrejmë se kemi për detyrë të ruhemi nga ato gjëra që frigohemi se do të na dëmtojnë. Se tha këtë fjalë Jakubi a.s. për bitë e ti të tjerë, kur ne edhim se si musliman nuk do të kemi mendim të kesh për të tjerët, këtë e tha sepse kishte parë të këta gjëra indikacione që ata i shfaqnin se kishin lloj gjelozie dhe urrejtje ndaj Jusufit a.s. Andaj i adha këtë këshill në mënyrë që Jusufi a.s. të ruhej nga dëmi i tyre. Qështja tjetër vëllezër që e përfitojmë nga ky tregim madhështor është se duhet të ruhemi nga gjunahet. Veçanërisht gjunahet të cilat tërhesin pas vete gjunahet tjera në mënyrë zinxhirore. Dhe keqja atyre pastaj vjen në mënyrë zinxhirore. Pra e kryen një gjunah, pastaj e kryen një tjetër, pastaj një tjetër, pastaj një tjetër për shkak të ti. Von kjo shkon në mënyrë zinxhirore. Këta e vrem tek vëllezërit e Jusufit alayhiselam. Do thot, në vetë veprimin e tyre i kemi disa krime të një pasnjëshme. Kemi krime dhe gjunahe ndaj hakut të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kanë bë gjunah pastaj, kanë hinë gjunah me prindrit e tyre, me babajnë dhe nënën, me farefisin. Kanë hinë gjunah dhe kanë hinë hak Jusufit a.s. Pastaj, në vetëm kash jo, këtë gjunah e tyre, këto gjunah e tyre kanë shumë njërë zinxhirore, dhe kanë fillu me gënyu i sarë që është përmend Jusufi a.s. dhe qështja ti. Pra kanë gënyu se Jusufin a.s. e kanë ngrën ujku. Për këtë arsye, në fund atje, kur janë taku me Jusufin a.s. dhe janë bashku familjarisht dhe janë pëndu sinqerisht, kanë kërkuar nga baba i tyre Jakubi a.s. të apën të halal dhe të kërkante falje për ta. Thot Allahu duke na treguar për ta, thot qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin. Ata than, o babai yn, kërko falje për gjunahet tona, lutë Allahun për të na falë gjunahet tona. Shikone kanë thënë shumë se gjunahet tona, jo gjunahun ton. Inna kunna khatiin, sepse me të vërtet ne kemi qenë gabimtar të mëdhenj. Pse kanë thënë këto gjunahet tona dhe jo gjunahun ton, sepse kanë bërë gjunahet në një pasnjësh mënyrë zinxhiror. Pra, përfitojmë këtë dobi se duhet pa tjetër të ruhemi nga gjunahet e veçanërisht ato dy gjunahet që e tërheqin pas njëra tjetër. Për dobive tjera që përfitojmë vëllezër nga këtë tregim është se ndodhë që një e keqe të jetë më e lehtë se një e keqe tjetër. Do thotë kur vëllezër të Jusufit a.s. kanë bë marveshe dhe janë rane pajtim që ta ndajnë Jusufin a.s. me babajnë e ti dhe nga nëna e ti, mendimi shumicës ishte se duhet ta vrajnë Jusufin a.s. në mënyrë që ta ndanin përgjithmonë me babajnë e ti Jakubin a.s. Me gjithat, njëri për tyre tha, qale qailu minhum la taqtulu Jusuf, njëri për tyre tha, mos e vritni Jusufin, wa alquhu fi ghayabatil jubb, mirë po hidheni, dikun thell atje në pus në ndonjë bunar, pus ujë. Yaltaqithuhu ba'du as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Pastaj do ta marrë dikush prej aty në karvaneve që kaloni andaj, nëse vesh jeni që doni të bëni diçka. Dhe pjesësi se Allahu ka thënë kjo do thotë se nëpërmjet mendimit të këtij personi të lehtësohet sa do pak kjo e keqe e tyre. Dhe për këtë arsye, kur ka ardhur ai karvani që ka kaluar para pusit ku kanë hedhë Jusufin alayhis salam, dhe ai i cili e mbledh ujin, e shku tek pusi dhe e ka hedh kovën e tij aty, ka thonë, qala ya abu shara hadha ghulam, o sa gëzim i madh ky çen ka djalë. Dhe vëllezërit kanë qenë aty duke parë ngjarjen në detaj. Dhe pasaj kanë gënyu. Kanë shku tek ata njerëz dhe kanë thënë se ky është një djalosh, një shërbëtor joni i cili na ka ikë. Andaj a doni ta merrni tablinë prej nesh. Dhe aty janë marrë vesh që ta shesin.
فطلاه وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. أتا أشيطن يوسف عليه السلام پر نشمم تب أولد وتن دسا درهم تنمروا وكانوا فيه من الزاهدين ونكشن لقمتار فارد شتابلين. Do të farisht të qëllimi tyre pse ndërmorin këtë veprim, do thotë që i thanë atyre se ky është robi joni që në ka ikë slavi joni dhe ne duam të ashesim juve. Donin me këtë që sa të mbanin Jusufin a.s. sa me largë babajt e tyre. Sepse kërë thanë se ky është një shërtori i cili ikë, pa të dyshim që ata pasaj do të arunin më shumë dhe do të kujdesëshim për të më shumë. Me që thatë, planet e Allahut subhanahu wa ta'ala ishin ndryshe. Butësia Allahut subhanahu wa ta'ala shfaqet këtu dhe kjo tregohet qartë kur personi i cili e mori Jusufin alayhis salam, që ishte ministër në Egjipt, e bleu prej këtij karvani dhe posa e pa Jusufin alayhis salam më një herë e deshi shumë. Dhe u tërhoq prej tij dhe i tha gruas së tij e krimi me thuahu. Ndëroja ndajen ton, ndëroja ndajen ati në shtëpin ton, asa e jen faana, ndoshta do të nasen do një dobi, e unë të tëkhi dhe huvaleda, apo do të adoptojmë si fëmi tonin. Dhe kështu Jusufi a.s. që ndrojnë atë shtëpi duke qenë inderuar i respektuar, dhe nuk kryen të pun të rënda që zakonisht i kryen e njerës që ishin sklava po shërtor. Dhe kjo e dha mundësin që ajtë angazhohet vetëm me gjëra tjera me dije dobishme. Thot Allahu në Kur'an wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ard. Kështu ne i dham vend në tokë Jusufit alayhis salam. Wali nuallimahu min ta'wil al ahadith dhe ja mësuam komentimin e ëndrave. Dhe ja mësuam komentimin, shpjegimin e ëndrave. Por kjo bërë që Jusufi a.s. të angazhoj vetëm me çështjet e hajrit, me çështjet e mira, dhe kjo pasaj ishte si një themel, si një bazament për ato gjëra që do të vinin më pas, pra ngritja ti në dunja dhe në ahiret. Para prakisht, Allahu subhanahu wa ta'ala i kishte shpallur Jusufit a.s. kur vëzret e kishin hedhur në pus dhe i kishte thënë, wa auhajna i lejhi le të nëbbi anahum bi emrihim hadha wa hum la yash'urun. Thët ne i shpallëm ati Jusufit a.s. duke qenë pra Jusufit a.s. në pus, se ti do të tregosh vëllezërve tu për këtë veprim që ta kanë bërë ty, wa hum la yash'urun, dhe ata nuk do të njohin ty fare se kush je. A këto e kështë të thënë Allahu, ja kështë të shpallëtë në ato momentet e vështira në mënyrë që ta ngushlonte nga e gjendje e vështirë në të cilën ishte Jusufit a.s. si fëmi i vogël. Pra Allahu e kishte përgëzuar se do të shpëtosh nga kjo gjendje. Dhe se çështja do të vijë deri aty ku ti do të ngritesh aq shumë, saqë do të tregosh vëllezërve të tu për atë që të kanë bërë dhe ata nuk do të dinë fare se kush je ti. Dhe kjo ndodhi. Kur Jusufi alayhis salam u tha, "Hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun?" Kur ardhën pa ata për të marrë ato pajisjet për të furnizuar me drithra, Jusufi alayhis salam u tha, a dini se çfarë keni bërë me Jusufin dhe me vllahun e tij kur ju ishit ignorant, pra të paditur, zullumqar? Dhe në atë moment ata e kuptuan se para vetes tash e disa herë e kishin pasur Jusufin a.s. Pra butësia Allahut, vëllezër, planet e Allahut janë të tilla që askush nuk mund t'i paramendojë. Për dobive tjera që përfitojmë nga ky tregim madhështor, vëllezër, është se si Jusufi a.s. i plotsoj nivellet e sabrit, nivellet e durimit. Fillimisht duroj atë që shuat e sabrul i dhtirari, pra bëri sabr të domosdoshëm, sabr nga i cili s'ke mundësi të ikësh, pra duroj ndaj lëndimit që ja shkaktuan vëllezrit, pastaj ndaj gjërave që rezultuan prej kësaj, si largimi nga babai, nga nëna, nga familja, nga vendi ku kishte lindur, pasaj durimi i tij në burg, disa vitet e caktuara, pastaj durimi do të thotë ende me i rënd, kur duroj dhe nuk u jep pas joshjeve që ja bëri gruaja e ministrit. Edhe pse të gjitha rrethana,
Të gjitha faktorët ishin shumë të fuqishme që ai të përgjigjet thirrjes së saj kur ajo e thirri që të bënte gjëra të pamoralshme. Pra ishte grua e bukur, ishte grua me pozitë. Ajo vetë e kishte thirrur në zina. I kishte mbyllur dyert e shtëpisë. Jusufi alayhis salam ishte djalë shumë i bukur, djalë shumë i ri. Ishte i huaj në atë vend, nuk e njihte askush. Ishin të vetëm në shtëpi, në shtëpinë në të cilën banonin. Megjithatë këto gjëra të cilat bëjnë që ta tërheqë njeriu shumë drejt këtij akti të shëmtuar zinas, prapë Jusufin alayhis salam e pengoi besimin. Besimi i sinqert, besimi i vërtet në Allahun dhe sinqeriteti ndaj Allahut subhanahu wa taala, sinqeriteti i tij i plot. Thot Allahu wa laqad hammat bih. Ajo gruaja e pra-ministrit thot anoj drejt tij. Wa hamma biha laula ar-ra'a burhana rabbi. Edhe Jusufi alayhis salam do të anonte drejt saj, sikur të mos e kishte parë dëshminë e Zotit të tij. Çfarë është kjo dëshmi që e pa Jusufi alayhis salam? Ka mendime ndryshme që i kanë përmend dietarët e tefsirit në librat e tyre, mirë po, mendimi më i parafërt është se ajo është dëshmia e besimit sinqert. Besimi i sinqert dhe i vërtet i cili i mund të gjitha fuqit, do të thotë egos të shpirtit i cili urdhëron për të keq. Dhe kështu Jusufi alayhis salam do t'u pri atyre 7 grupeve në ditën e kiametit, të cilët do të jenë në hijen e Allahut, ditën kur nuk ka hije tjetër përveç hijes së tij. Njëra prej këtyre kategorive kush është? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal. Personi të cilin e thirr për zinë një grua që është me pozitë në shoqëri dhe është e bukur, fa qala inni akhafu Allah. Mirë po, kjo aqthen dhe i thot, un i frikohem Allah. Por ky njeri apo kjo kategori njerëzish do të jenë në hijen e Allahut në ditën e gjykimit, atë ditë ku nuk ka hije tjetër përveç hijes së tij. Çfarë ndodhi pastaj? Vazhdimisht kjo grua insistonte që ta detyronte Jusufin alayhis salam të binte në zinë dhe i bënte presion. Megjithatë, Jusufi alayhis salam kur nuk u dorëzua. Dhe vazhdimisht e kishte imanin me vete, besimin e fortë në Allahun dhe sinqeritetin. Thot Allahu kedhalike linasrifa anhu as-su'a wal fahsha. Kështu pra, që ne ta largojmë nga Jusufi alayhis salam veprën e keqe dhe të ndyt, që është zinaja. Pse? Innahu min ibadina al-mukhlasin, sepse ai ishte për i robërve tanë të zgjedhur. Ndërsa sipas një leximi tjetër, min ibadina al-mukhlasin, me kasra, me i, ishte për i robërve tanë të sinqert. Pra po vrem se si sinqeriteti ndaj Allahut të ruan në momente të vështira dhe të ruan nga rënja në gjuna. Pra kjo gruaja nuk vazhdimisht i bënte presion dhe nuk dorëzoi. Dhe po ashtu ndihmohej me gra tjera që i kishte në shoqërinë e saj, dhe ato ishin do thot me pozitë dhe i bënin presion dhe kërcënonin në mënyrë që Jusufi alayhis salam të binte në atë që urdhëronin, mirë po ai nuk dorëzoi dhe nuk pajtohej me një vepër të tillë. Thot Allahu do kena treguar për këtë, wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakuna min as-saghirin. Sa e gruaja ka thënë, nëse u kishte thënë shoqeve të saj, nëse Jusufi nuk vepron atë që un po urdhëroj, la yusjananna, patjetër se ai do të burgoset. Wa la yakuna min as-saghirin, dhe do të bëhet prej njerëzve të nënçmuar, prej njerëzve të poshtruar. Si ishte përgjigja Jusufit alayhis salam? Qala rabbi as-sijnu uhibbu ilayya mimma yad'unani ilay. Allahu akbar. Tha, o Zoti im, burgu është më i dashur për mua se sa ajo vepër drejt të cilës ato më thrasin. Pra e zgjedhi burgun në mënyrë që të mos bijë në zina. Dhe me gjithë këtë, që na tregon do thotë lidhjen e madhe që e kanë pejgambert me Allahun subhanahu wa taala. Nuk u mbështet kur në veten e tij, përkundrazi kërkoi ndihmë prej Allahut në mënyrë që të largoj për ti sherrin dhe dredhit e këtyre grave. Dhe kështu Allahu ju përgjigj lutjes e ti dhe e shpëtoj për tyre. Pra Jusufi alayhis salam tha, wa illa tasrif anni kejdahunna, asbu ilayhinna, wa akum min al-jahilin. Ozo,
Nëse ti nuk e largon prej meje dredhit dhe kurthat planet e tyre, unë do të anoj drejtyre dhe kështu do të bëhem njeri ignorant. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun. Allahu ju përgjigj lutjes e tij dhe e ruajti nga kurthat dredhit e tyre. Innahu huwa as-sami'ul 'alim, sepse Allahu dëgjon gjithçka, i përgjigjet lutjeve dhe është i gjithdijshëm, i di gjendjet e robërve. Pra çfarë përfitojmë nga kjo? Përfitojmë se muslimani duhet të duroj ndaj vështirësive, të duroj të mos bije në gjunahe, po ashtu në anën tjetër të duroj në kryen e veprave të mira, dhe po ashtu të duroj ndaj fatkesive dhe belave që godasin në jetën e kësaj bote. Dobija tjetër që përfitojmë vëllezër është se ne duhet e kemi obligim dhe duhet të largohemi nga shkaqet e sprovave, fitneve. Duhet të largohemi prej tyre, të ikim prej tyre. Ashtu siç veproi Jusufi alayhis salam, kur kjo grua u mundua ta joshte me veten e saj. Çfarë bëri Jusufi alayhis salam? Andajti aty në vend, jo, iku. Wastabaqa al-bab, iku drejt derës, u mundua të ikte. Mirë pa jo, e kapi nga rrobat prapa dhe ja shteu rrobat. Andaj nga kjo, nga ky veprim i Jusufit alayhis salam, përfitojmë dhe mësojmë se ne duhet të ikim nga çdo shkak i cili mund të na çet në joshje dhe në sprov. Çfarë do qoftë ajo sprov? Sprove grave, sprove pasurisë, sprova të shumta, të cilat i hasim në jetën e kësaj bote. Po ashtu përfitojmë nga ky tregim se e kemi obligim të mbrohemi me Allahun subhanahu wa taala dhe ta lutim Allahun që të na ruaj nga gjunat. Vazhdimisht i kthehemi Allahut subhanahu wa taala që të na ruaj nga gjunat, e veçanërisht në ato momente kur kemi frikë se do të bijem në fitnet e gjunaheve dhe mëkateve. Mirë po, jo vetëm kaq, mirë po duhet edhe t'i marrim shkaqet dhe të përpiqemi fort që të largohemi sa më shumë nga gjunat dhe të durojmë të mos bijem në gjunat. Pra ashtu siç veproi Jusufi alayhis salam, siç e përmendëm më lart, kur e lutë Allahun dhe i tha: "Wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin." Nëse ti o Allah, o Zot, nuk e largon prej meje kurthat dhe dredhit e tyre, unë do të anoj, do të joshën prej tyre, pra do të bije në atë vepër të shëmtuar dhe do të bëhem nga njerëzit e paditur. Pra Jusufi alayhis salam e luti Allahun dhe Allahu e ruajti nga ky veprim i shëmtuar, pse? Sepse njeri o vëllezër është shumë i dobët. Nëse Allahu nuk trun, ti me fuqit dhe aftësi tua nuk ke mundësi të ruhesh nga gjunat. Vetëm Allahu është ai i cili e ruan njerin. Pra njeriu për mbledhës është i urdhëruar që të kryjë veprat e obliguara, të largohen nga gjunat dhe po ashtu të duroj ndaj fatkesive dhe gjërave të pakëndshme dhe të idhta, të cilat e godasin në jetën e kësaj bote. Gjithmonë duke kërkuar ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Mirë, pastaj kemi gjendjen e Jusufit alayhis salam në burg. Edhe këtu marrim dobi madhështore vëllezër. Dobi madhështore. E dini fillimisht se kur Jusufi alayhis salam ka hyrë në burg, në atë qelinë e burgut, së bashku me të ishin edhe dy djelmosha të rinj. Dhe kur e pan Jusufin alayhis salam, e pan se ishte njeri shumë i devotshëm. Tan inna narake min al-muhsinin, ne po shohim se ti je njeri shumë i mirë, shumë i devotshëm. Do thotë se ai pastërtia që njeriu ka në zemër, devotshmëria, besimi, padyshim që i shfaqet edhe në fytyrë, i shfaqet edhe në gjymtyrë, edhe në veprat që ata i kryen. Andaj e pyetën, thua shpjegonte ëndrat që i kishin parë. Megjithatë, shikone se si Jusufi alayhis salam e shfrytëzoi këtë rast që ti thirrte ata drejt Allahu subhanahu wa taala, ti thirrte drejt tauhidit dhe largimit nga shirku. Do thot, thirri Jusufi alayhis salam thirri drejt Allahut edhe në gjendjet më të rënda, pra kur ishte në burg, në rrethanat më të vështira. Dhe kjo na jep të kuptojmë vëllezër se ne duhet të durojmë patjetër, të sakrifikojmë. Të sakrifikojmë për thirrjen e tjerëve drejt Allahut subhanahu wa taala. Pra edhe pse Jusufi alayhis salam ishte në burg, në ato gjendje të vështirë dhe rrethana të shumë të rënda, nuk e harroi thirrjen, davetin në islam dhe në besimin e sakt që është tauhidi dhe largimi nga shirku.
Për dobive tjera vëllezër që i marrim nga ky tregim madhështor, padyshim që ka dobi të shumë të mirë, po do të fokusohemi në ato që janë më të rëndësishme, është se është e lejuar fetarisht që njeriu të ruhet nga mësyshi. Pra të ruhet nga mësyshi dhe të ketë kujdes nga mësyshi duke i marrë, duke i praktiku ato gjëra që i kanë lejsuar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për musliman. Dhe padyshim që goditja nga mësyshi është e vërtetë në të cilën nuk ka fije dyshim. Pasi që përmend Allahu në Kur'an, wa min sharri hasidin idha hasad, lutja në surën al-Falaq që e lexojmë vazhdimisht, ku kërkojmë prej Allahut të na ruaj nga e keqja e ziliqarit kur ai vepron sipas zilisë që e ka. Dhe thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke treguar se mësyshi është i vërtetë, istaidhu billahi min al-ayn, kërkoni prej Allahut të ruaj nga mësyshi, fa innal ayna haqqun, sepse mësyshi është i vërtetë. Pra hadithet të shumë ta të cilat e pohojnë se mësyshi është i vërtet, andaj është e lisuar fetarisht që njeriu të ruhet dhe të mbrohet nga mësyshi. Dhe këtë e përfitojmë nga ngjarja e Jusufit alayhis salam. Kjo ndodhi kur babai Jakubi alayhis salam i dërgoi bijtë e tij që ta kërkonin Jusufin alayhis salam dhe u tha: ja baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. O djemtë e mi, se ishin, do të thotë, djemtë të shumtë, ishin të mdhenjë, të fuqishëm, ishin të ri. Dhe u tha, mos hyni të gjithë së bashku për një portë të vetme të qytetit, tha, wed khulu min e buabin mu të ferrika. Mirë po hyni për i dyrëve të ndryshme. Në mënyrë pra që ai që ishe të mos lakmon dhe pasaj t'i godet mësyshin e ti dhe t'i dëmtoj. Pasaj Jakubi alisram u asqeroj se tërë qështë a i përket vetëm Allahu. Pra nëse dënë Allahu me të mbrojt, nuk mund të bëj askush asgjë, dhe u tha, wa ma ughni ankum min Allahi min shej. Thot, unë s'mund t'ju sel asnjë dobi, do thot, nëse dënë Allahu t'ju dëmtoj diçka. Inil hukmu illa lillah. E tër çështja i tër gjykimi dhe pushteti i takon vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala, alayhi tawakkaltu, ati i jam mbështetur, wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun, dhe vetëm ati le të mbështeten ata që mbështeten. Profeti Islami vëllezër ka ardhur me ato gjëra të cilat na sjellin dobi dhe na ka inkurajuar që ne të ndërmarrim ato shkaqe të cilat na ruajnë nga të këqijat. Qofshin ato shkaqe që kanë bënë me jetën e kësaj bote apo shkaqe fetare, ashtu siç thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, përkushtohu në ato gjëra që të sjellin dobi, mirë po, nuk do të harrojmë çfarë tha wasta'in billah dhe kërko ndihmën e Allahut. Vazhdimisht pra duhet ta kërkojmë ndihmën e Allahut. Pri dobive tjera vëzër që përfitojmë nga kjo të regim madhështor është edhe se si Jakubi a.s. pejgamberi Allahu duroj në këtë sprov. Duroj në këtë sprov të madhe dhe është shembul i cili merët se si duhet të duroj. Pra si duhet të duroj prindi kur Allahu e sprovon në fëmijën e vetë. Pa ishte një sprov, pa dyshim një sprov shumë e madhe me cilën Allahu subhanu wa ta'ala e sprovoj këtë pejgamber të ti, të zgjedhur Jakubin a.s. Duke qenë se caktoj pra Allahu me urtësinë e ti që të ndashin me zvete, që nëse shikojmë periudat në për të cilat kaloi Jusufi a.s. deri sa u bashkuan ishte dikun një periud 30 vjeqare. Pra para mendone, 30 vjet ka qenë i ndam prej fëmijës e ti. Pa të shumë që kjo është një sprov shumë e madhe, e veçanërisht kur e dim se si Jakubi a.s. e donte shumë Jusufin a.s. Dhe për këtë arsye, piklimi dhe mërzia nuk ju nda kur dhe vazhdimisht çante shumë, derisa edhe ju dëmtuan syt nga të qajturit e shumë dhe u vërbua. Me gjithat, a i durante ndaj caktimit të Allahu subhanahu wa ta'ala, shpreson të shpërblim të matë të Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe po ashtu, e zbaton të premtimin që i kishte ja. Kur e kishte dhënë se do të duroj pra, ku e kishte dhënë të premtim? Në fillim atje kur erdhen djemë dhe i treguan se Jusufin a.s. e kishtë ngrën ujku, me gjithat aj u tregua i durushëm dhe tha, fa sobru në gjemil. Pra, u a bërë me dije se ju jeni, unë e di se ju jeni duke gënyu, dhe tha, fa sobru në gjemil, mirë po unë do të bëj sabër të mirë,
sabër të bukur, çfarë do të thotë kjo? Sabër pa ankesa. Do thotë do të ankohem vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe këto e tha, të regonë Allahu, se si ka thënë Jakubi a.s. me vonë, kale innama ashku bethi wa huzni ila Allah. Pra kur e kanë qërtu të pranishmit, se ti vazhdimisht po e përmend Jusufin, po mërzitësh për Jusufin a.s. Deri sa do të shkatrosh vetën, do të shkatrosh shëndetin, do të vdesësh nga kjo mërzi e madhe. Qarë u tha Jakubi a.s. innama ashku bethi wa huzni ila Allah. Tha unë, dhimbjen time dhe piklimin tim, me këto do thot me to ankohëm vetëm, ja ankohëm vetëm Allahut dhe asë kujtjet. Por është ankuar Allahut subhanu wa ta'ala dhe pa dyshim që kjo është gjendja më e mirë që njeri ju për sprova që e godasin të ankohët Allahut subhanu wa ta'ala. Pra djetarët kanë përmendur se ankesa i ka disa nivele. Pra kër njeri ju, e para është kër njeri ju ankohët për dobësin dhe mangësin e ti, shkujdesin e ti, karakterin e tij të keq apo të dobët janë kohët Allahu subhanahu wa taala, që mënyrë se Allahu t'i ndihmoj dhe ta përmirësoj gjendjen e tij. Dhe kjo është padyshim është niveli më i lartë. Pastaj është niveli tjetër ku njeriu janë kohët Allahu subhanahu wa taala për padrejtsinë e dikujt që ja ka bërë atij për njerëz. Tjetra është kur janë kohët kur dikush i bën padrejtësi dhe për padrejtsinë e tij janë kohët një njeriu tjetër sikurat. Kanë kohët për shembull të gjykatësi apo kush do qoftë që mundet i dalë në dim dhe kjo lejohet. Dhe katërta, e cila është e qortuar, kur njeriu ankohet tek njeriu që është sikur ai për fatkeqësitë që e kanë goditur. Ky është niveli më i ulët. Pse? Sepse realisht ky njeriu çfarë po bën? Ky njeriu po ankohet për Allahun tek krijesa. Po ankohet për Allahun tek krijesa. Kur dihet se Allah është më i mëshirshëm i të mëshirshëmve. Andaj si ka mundësi që të ankohesh për Allahun te krijesat, tek një njerëz që është sikur ti i cili ndoshta edhe nuk të mëshiron fare. Pra, ajo çfarë duhet të them është se njeriu kur të goditet me sprova e ka obligim të duroj, të tregohet i durueshëm dhe t'i përballoj ato me vendosmëri, sepse Allahu subhanahu wa taala ka premtuar shpërblim të madh për ata që durojnë, tregojnë të durueshëm dhe i përballojnë gjërat e urryera, dhe ka thënë innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Me të vërtet, vetëm ata që janë të durueshëm do të shpërblehen pa mas, pa hesab, pa llogari. Megjithatë, si realizohet durimi kur ne goditemi nga një sprovë, nga një fatkeqësi? Kjo arrihet vëzën nëpërmjet tri gjërave. E para është që zemrën tonë ta përmbajmë nga çfarë? Ta përmbajmë nga hidhrimi dhe paqëndrueshmëria ndaj caktimit të Allahut. Ta detyrojmë zemrën të bëj sabër. E dyta është ta përmbajmë gjuhën, të mos flasim ankesa, të mos shfaqim hidhrim ndaj Allahut në ndaj caktimit të Allahut subhanahu wa taala. Pra të flasim vetëm fjalë të mira. E treta është ti përmbajmë gjymtyrët tona nga veprimet të cilat tregojnë se ne nuk jemi duke u treguar të durueshëm dhe nuk po pajtohemi me caktimin e Allahut. Si ndodh kjo kur njeriu e godet kokën e vet, fytyrën e vet, i shqyen rrobat, i heq flok nga koka, e kështu me radhë. Pra po e vrem, pse pidovive është se si Jakubi alayhis salam duroi ndaj kësaj sprove të madhe me cilën kishte sprovuar Allahu subhanahu wa taala, duke qenë lart djalit e tij të dashur më shumë se 30 vite. Megjithatë ai ishte shumë i durueshëm dhe shpresonte shpërblim në Allahun subhanahu wa taala. Andaj ne si musliman do t'i marrim shembull këta njerëz të mëdhenj, pejgamber të Allahut që ishin njerëz më të mirë që kanë ecur në sipërfaqen e tokë. Çfarë përfitojmë tjetër vëllezër për dobive madhështore është se hesja e gjendjes së rënd vjen pas vështirësive. Do thotë sa herë që vështirësit ashpërsohen, bëhen të rënda, atëherë dije se më njëherë do të vijë çlirimi dhe ndihma e Allahut subhanahu wa taala. Për këtë na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur një ditë prej ditësh e këshilloi djalin e axhës së tij Abdullah ibn Abbasin radhiyallahu anhuma, i cili në atë kohë ishte ende fëmijë, afër pubertetit. Dhe i tha: "Ja gulam, o fëmijë, o djalosh,
ألا أعلمك كلمات ينفعك الله بهن؟ A don të mësoj disa fjalë, me cilat Allahu do të cilë dobi, Abdullah ibn Abasi i tha, bela, gjithë se se oj dërguar e Allah. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi ta këshillonte me këshilla madhështore, sa që nëse i marim dhe i shpjegojmë këto këshilla vëzër, do të duheshin ditë e ditë të tëra dhe libra të mdha e të gjata për të shkruar. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ihfadhillah yahfadhuka, ruaja Allahun, Allahu të ruan të. Ihfadhillah të gjithu të gjahet, ruaj Allahun do të gjesh para vetës. Idha se el të fes elillah, kur të kërkosh diçka, kërko vetëm prej Allah. Wa idha se të an të fes të in billah, kur të kërkosh ndihim, kërko vetëm prej Allah. Fësa i tha, wa alam anna l'ummete lëve gjtëmaat ala an janfa'uke bi shejin, lan janfa'uke illa bi shejin qad këtëbohu Allahu le. Dije se nëse krejt bota, krejt njerëzin bëhen bashk, me të cilë dobi diçka, të cilën Allah, me të cilë dobi diçka, nuk do të mundin të cilën dobi veç se aqë sa ta ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala. Të pashtu i tha, dije se nëse krejt bota bëhen bashk, të dëmtojnë diçka, nuk kanë mundësi të dëmtojnë vetëm me aqë sa ta ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasaj tha rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf, janë ngritur lapsat, lapsat që kanë shkruar caktimin e Allahut, wa jaffat as-suhuf, dhe është thar ngjyra në flet, pra çdo gjë është përfunduar, çdo gjë është caktuar, është me kaderin dhe caktimin e Allahut. Po ashtu në një version tjetër të hadithit ja tha edhe këto fjalë, wa alam anna fi as-sabri ala ma takrahu khayran katira, dije se në durimin ndaj gjërave që ti i urren ka mirësi të shumta. Wa anna an-nasra ma'a as-sabr, dhe se ndihma vjen pas durimit. Wa anna al-faraja ma'a al-karb, dhe se çlirimi nga gjendja e vështirë vjen pas gjendjes së vështirë. Wa anna ma'a al-usri yusra, dhe pas vështirësisë vjen lehtësimi. Pas vështirësisë vjen lehtësimi. Ato po e vrejmë këtë qartë në këtë ngjarje të Jusufit alayhiselam me babain e tij Yaqubin alayhiselam. Pra dhe Jakubi a.s. për i dërgoj bitë e ti që ta kërkonin Jusufin a.s. i tha, ja bëni e dhebu u fe të hasesu mi Jusuf e wa e khi. O djemë të mi, shkoni, hulumtoni, kërkojeni Jusufin dhe vlajnë e ti Benjamini. Wala te i esu mi rrohilla, dhe mos i humni shpresat nga mshira e Allahu. Innehu la je i esu mi rrohillahi illa l'kaumul kafirun. Sepse vetëm ata që janë jo besimtar e humbin shpresën në mshirën e Allahu subhanu wa ta'ala. Pri dobive tjera vëzër që a përfitojmë nga këtë rëgim madhështor është se si Jusufi a.s. ishte njeri i but dhe njeri që falë të shumë. Edhe pse kishte mundësi të ndëshkon të vëzërit e ti, nuk e bëri një gjithë të tilë dhe i fali. Dhe kjo pa dyshim që është prej moraleve të pejgamberve, të dërguarve dhe njerëzve të mirë. Dhe kush do që esë rrugës e tyre, tu a falësh gabimet njerëzve. Pra këtë e përfitojmë nga këtë rëgim. Qëfar u tha Jusufi a.s. tha, la të thribe alejkum u ljohu. Vëzërëve të vetë, kur ata do thot, ja kërkuan halalin, se si i këshën bërë zulum, dhe i këshën hirën hak, Jusufi a.s. tha, la të thribe alejkum u ljohu, me jëgëfiru Allahu lëkum, wa hua arhamur rahimin. Sot për juve nuk ka qërtim, Allahu ju falët, dhe aje është më i mëshirëshmi i mëshiruësve. Pra Jusufi a.s. jo vetën që u a bëri halal dhe u a fali, mirë po kur gjatë jetës nuk ka përmendi atë vepër të keqe që ja këshin bërë. Dhe pa dyshim që kjo vjen pi pastërtisë së zemrës, pi ambicjes së lartë të njeriut dhe pi burrnisë së tij të plotë që e ka. Pra kur e din vëllai që një njeri është penduar nga gjunahu, atë mos ja përmend atë gjunah pas pendimit. Mos e përhap atë gjunah të tij para njerëzve. Sepse kjo nuk ka të bëjë fare me Islamin dhe me mësimet e Islamit. Patjetër pa duhet të tregosh i drejtë. Mos ja përmend njerëz gjunat që i ka bërë më herët nëse është pendu prej tyre. Mos e ekspozo para njerëzve. Dhe të përfitojmë nga kjo ngjarje madhështore e Jusufit alayhiselam.
Mirë, ka dhe dobi tjera vlezër, mirë po të mos e zgjati më shumë, këto ishin disa pika kryesore që desha të ndaj me juve në këtë takim sot me ju. Dhe ne e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na jep dije dhe kuptim rreth fesë të ti, po ashtu e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na sjell dobi nga ajo që kemi dëgjuar dhe që na ndihmoj të kryejmë ato vepra të cilat na afrojnë te Allahu subhanahu wa ta'ala dhe të largohemi prej atyre veprave të cilat na largojnë prej ti te baraka wa ta'ala. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që na jep dije dobishme, zemër që ka frikat subhanahu wa ta'ala dhe që t'i pranoj lutjet tona. Wallahu a'lam wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.